Respekt për të rënët, respekt. E tani, të dashur miq, jemi në një moment tjetër, po të kaq të rëndësishëm të portokallisë. Po, me mjaft rëndësi për portokallin. Falënderimin e sponsorave tanë, të cilët janë, ju i dini tashmë, AMC, Ivi Portokall dhe Bira Norga, si dhe Geraldina Sposa që mundsoi veshjet e mia dhe të vajzave të orkestrës për sonte. Po. Kurse natyrisht, kjo veshje e Amit dhe veshja ime gjatë gjithë faqes është Made in Top Channel. Nga kostumografia e Liliana Loxha. Dhe jemi në momentin? Po, edhe unë kujtoj për së Republikun, si gjithmonë, që të vazhdoj me ndërgimin e barsaletave, si në faqin e internetit www.topvizchannel.tv, edhe në numërin e telefonit AMC 06-88-888, gjithmonë i njëtë dhe i pandryshuar. Kur thua gjithmonë www, më vjen të them në mapa Bush, W Bush. Nëse, për barsaletat e kësa jave, ka në një nërsallë që mos eqë drejtën demokratike të gjdo kujtë që mund të regojnë barsalet? Jo, jeni lodhur se shikoj, fityrat janë qikësi të vrara, do të kytjet kanë re, kanë maruar, ju nuk e... O, kemi bërgjë ato aksione dhe ka i semi lodhur. Faleminderit. Atere, barsalet e javës. Këtë e ka të reguar, e mësakt e ka dërguar, Tori nga Shijaku. Atere. Ka në ime Tori kudë... Që është ka në ime sponsorizim këtu zeska. Ishtë në dy shokë. Njëri prej tyre i thotë shoku tjetër, tëftoj për drek nga shtëpia. Me këna i kësita. Shkuan, hapi derën e shoqja ati. Ky me njëherë, e dashura gruaja ime dhe tak e puthi. U lodhe zemër, e puthi për sëri. U ullën aty, ajo i serviri diska për të kirasur shokun e burrit. Edha, zemër, si kaloj dita sot dhe prap e puthi. Të lumshin duar për këtoj sotë, prap e puthi. U abyt ky. Orë, tha, kështu si dhësh me gruan gjithmonë ta i thua në i flalë dhe e puth? O, tha, normali, mendoj se kjo mardhënje e mbanta gjithë një martesë dhe jetë një martesë sonë gjallë, tha. O, tha, jo, tha, unë gruas di me tha, së komplimenta, jo me ta putha, që shaj mua betha. Jo, jo, tha, po do të mbash gjallë, tha, dhe jo mua kështu bëj. U këthyre në shpine vetë, sa hyri ke dera, gruat bratë. O, shpirt, ku je, o, zemër, ullë mërna, ullë o dhe zemër, që a ke bërë sot për të ngërën, o, shpirt, ajo ja plasit të qarit me njëherë. Që shkjo ta? Që shkjo gjëmë që më ka gjëtër mua? Le që kemi 4 orë pa drita? Le që djali është zëmur? Le që gjëla më nuk u bë? Me keqa dhe ti më duesh e që vjeni dehur në shtëpi. Ndodh, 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 edhe ndodh. Po ta nikoni? Unë i vogël në lëndina, në prak pranvere, një lule gjeta, erdi prandera, tira me një her. U të qeshi, u të qeshi po trajme, po nuk është kjo.